Përshëndetje shikues të nderuar edhe me këtë emision Pro Vita. Duke u bazuar në faktin se tashmë 2 muaj e ca, jemi duke bashkëtuar me COVID-19 ose me virusin Corona, ne edhe këtë emision do ja kushtojmë më kësaj teme, por në këtë emision do flasim me docent doktor Shaban Mehmetin, drejtor Institutit të Shëndetit Publik, institucion ky, ku pjesa dërmuese e analizave bëhen këto rreth detektimit këtij virusi tek pacientët, lidhen të dhënat, publikohen të dhënat për gjendjen dhe gjithsesi në bazë të këshillave të Institutit të Shëndetit Publik, drejtor, edhe qeveria merr masa për parandalim apo se si të menaxhohet kjo situatë me COVID-19. Pra, fillimisht faleminderit që ndatë kohë, drejtor. Lutem. Na mundësuat realizimin e këtij emisioni dhe gjithsesi besoj se tashmë 2 muaj e ca ditë keni mbledh mjaft informacione, e keni ndjek situatën dhe ndoshta pak më tepër jemi njoftuar apo jo edhe me COVID-19 ose me këtë virus. Atëherë, Instituti i Shëndetit Publik në vazhdimësi ndjek gjendjen e popullatës, aspektin shëndetësor në nivel shteti, por sidomos me nga ngjarjet rreth COVID-19 në Wuhan, ne në vazhdimësi, duke filluar nga epidemiologët, kanë qenë në kontakt me qendrat të kontaktit, qendrat europianes dhe më gjërë, për shembull, në vazhdimësi kemi qenë në kontakt se çfarë si zhvillohen ngjarjet në Wuhan, çka po ndodh me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, me Qendrën Europiane të Kontrollit të Smundjeve dhe me Qendrën Amerikane të Kontrollit të Smundjeve. Dhe këto janë qendrat, tre qendrat kryesore ndërkombëtare që merren me probleme të shëndetit publik. Kështu që epidemiologët kanë komunikuar me njerëz të caktuar të këtyre vendeve. Jemi përgatitur pasi ngjarjet e para në Wuhan të Kinës ishin në janar. Ne vetëse po përgatiteshim se ky lloj virusi ka impakt global. Rastet e para në Europë janë në Itali, kështu që por ne paralelisht po përgatitnim programin dhe qasjen se si do të veprojmë që numri i këtij virusit do të shfaqet dhe do të rritet edhe në Maqedoni apo në region. Në Maqedoni pak më vonë erdhi drejtor, apo jo virusi, Rasti i ose par, rasti i parë u rasti i paraqit? par, rasti i par i konfirmuar i detektuar me virus COVID-19 është në 26 shkurt i konfirmuar në laboratorin e virusologjisë dhe diagnostikës molekulare. Numri në vazhdimësi është shtuar, rasti është transferuar. Si zakonisht, virulenca dhe transmitimi apo përhapja për cilja e virusit është shumë e madhe. Kështu që nga rasti i parë 26 shkurti që kemi pasur, identifikimi i parë dhe tani ne me datën e 29 prill kemi 442 raste, se në sakt një apo dy aty nuk. Kështu që numri ka shkuar duke u rritur, por 5 ditët e fundi kemi një stabilitet të vogël të rasteve me COVID-19, çka nuk kupton që numri nuk ka kaluar 30-ën apo 40-ën. A do të thotë kjo se ka stagnuar përhapja e më të madhe këtij virusi ose siç e keni paralajmëruar zakonisht se fundi i muajit prill, domethënë do e arrin kulmin. Tash e kaluan kulmin në drejtor apo jo? Maqedonia, Republika e Maqedonisë së Veriut në fakt Komisioni për Smundje Ngjitse është një komision shumë profesional që edhe udhëhiqet nga antari i Institutit të Shëndetit Publik epidemiolog, ka bërë që në kovlerësime të sakta, duke
par zhvillimet e ngjarjeve në nivel Kina, në nivel Evropës, se si mund të shkoj çështja e përhapjes së virusit. Ne filluam shumë herët me kufizimet. I ndaluam nxënësit të shkojnë apo studentët në shkolla. Patëm orë policore të kohë të caktuar. Tani mos filloj të përmendi kohët, se kohët kanë ndryshuar shumë, dhe jo, orët në fakt kanë ndryshuar shumë. Më ora policore më gjata ishe gjatë festeve të Pashkët, që ishe 85 orë. Janë propozuar shumë rekomandime qeverisë e cila i ka miratuar nga Komisioni për smundje infektive. Ku merë një pjesë edhe ju, apo jo? Po, ku marë pjesë edhe unë, që qëllimi ka qenë që këto kufizime nuk bëhen për të dëmtuar qytetarët, por bëhen që qytetarët të ruajnë shëndetin e tyre dhe që edhe që ne kemi raste pozitive, të mos arrijmë që ky rast të transmetohet dhe të infektoj ndo një antar të familjes, dhe më thonë kjo më varet nga kontakti antar të familjes ose ndo një antar tjetër. Këto kufizime kanë pasur efekt. Kufizimet kanë qenë deri nga fillimi i prilli kanë qenë shumë të theksuar. Në datës 21-22 prill kanë qenë shumë të theksuara. Për javës që shkojnë ne kemi filluar të lehtësojmë kufizimin, duke parë se piku apo kulmi në bazë të gjithave vlerësime do të jetë deri nga fundi i prillit, që edhe në të vërtet e konfirmojnë edhe testet e bëra, që testet pozitive me COVID të strishëve të marra, pamarsisht nga janë marrë dhe që janë bërë në institut apo në institucione publike, private e tjera, numri i me COVID të 19 tregon një ullje. Kurimit të testimet, kemi disa loje të testeve, drejtor, cilja është më e sakt? Kemi personat të cilët testohen në laboratorin tuaj, mund dali negativ ose pozitiv të zëmë, nëse testohen në ndonjë laborator tjetër, rezultati del tjetër. Po kemi probleme edhe me testimet? Shpëdimi cilin të laborator të i përsojnë, drejtor? Ne, Instituti për Shëndet Publik Laboratori i Virusologi dhe Diagnostikës Molekulare, punon me rekomandime të organizatës botërore të shëndetësisë. Ne detektojmë virusin. Është një proces nga fillimi, nga izolimi që flasim këtu në laborator, deri tek rezultati që zgjat 5 orë. Do thotë, ne detektojmë saktësisht virusin. Punohet me metoda të aparaturëve të PCR-it, ashtu quhen. Të tjerët, sa kam njohuri, jo të gjithë bëjnë detektim të virusit, por përcaktime serologjike, bëjnë imunoglobulinat M dhe imunoglobulinat G. Nuk është e njëjtë të përcaktosh imunoglobulinat që mund t'jenë të rritura për XX faktor të njeriu dhe të përcaktosh apo të detektosh direkt të virusin, në këtë rast koronavirusin. Regullë, thatë se pritet 5-6 orë, por derisa ti kumtoni rezultatet personave të cilat ua keni marrë, do me thënë, strishot, po shkon një kohë të gjatë, po pritet shumë, drejtor, pse? Edhe sa në fakt gjatë kësaj periude, derisa ne presim rezultatet, a zëmë 4-5-6 ditë varet, tash më spekulojme një ditë, po vërështë të... se kush shfar thotë, do me thënë, këthonë se po pritet një afshumë, dhe këtë periude, a jemi të zikura ju që të përhapim neve. Unë do të them një gjë. Kemi qenë të ngarkuar shumë, base është vënuar më shumë se 28 orë për një strisho për një test. Që kjo është e vërtet dhe pasi kemi qenë jemi i vetëmi institucion referent në nivel shteti, që nuk ka qenë e letë. Rezultatet e dala, nëse janë pozitive, konfirmohen më njëherë në qoftë nga pjesa që vinë, konfirmohet në qendrat për shëndet publikë, të Shkupit, Kumanovo, Tetovo, gjithandej, vërësishtë. Ato strishot i marin... Rezultatet, mendoj. Ato strishot i marin, i selin tek ne, dhe ne testojmë dhe rezultatet i ua konfirmojmë
qendrave të shëndetit publik. Nëse strishot janë të marra nga qendra e shëndetit publik, që nuk është e njëjtë nga institucionet publike shëndetësore, për shembull, nëse vjen nga klinika infektive, smundje për smundje infektive, ne direkt duhet të informojmë klinikën për smundje infektive në Shkup. Nëse vjen nga spitali tetështatori në kuadër të qytetit të Shkupit, ne duhet të konfirmojmë atyre ose nga një institucion tjetër publik shëndetësor. Ai bie kjo se ju e mbani regjistrin kryesor për numrat. Po. Dhe në bazë të asaj se ju çfarë i kumtoni Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë. Ne jemi database. Do të thotë që çdo gjë që del, besoj që keni vënë re këto ditë të fundit edhe ministri vetë ka filluar të theksoj se informacion nga Instituti i Shëndetit Publik. Ne jemi database, se ne database, se ne bëjmë edhe aspektin epidemiologjik, edhe aspektin laboratorik, testet i bëjmë këtu. Do të thotë që pavarësisht se bëhen edhe në privat, për shembull, nga të testet deri tani që janë bërë afër 16,000, që nuk është numër i vogël, është një numër i konsiderueshëm, që kjo është përparësia e jonë, se ne kemi arritë të detektojmë shumë raste. 11,000 nga testet janë bërë në Institut për Shëndet Publik, nga 16,000. Ne, kufizimet në njërën anë dhe bërja e testeve në anën tjetër, për ato kemi këtë stabilitet edhe në përhapje të virusit, edhe në ullje të numrit, pasi ne kemi detektuar një rast me COVID-19 pozitiv dhe janë marrë të gjitha masat epidemiologike, qoftë nga izolimi, qoftë nga bërja e ripërsëritja e testeve, qoftë nga reagimi në për klinika apo në spitalin testatore. Do të thotë që është marrë rezultati dhe në bazë të rezultatit janë marrë edhe masat të caktuara. Doktor Mehmeti, zakonisht thonë se detektohen ose numrohen kaq raste, kemi edhe 2-3 fish më tepër raste, kur bëjmë ca kalkulime matematika, po jo, shtazëm edhe prej gripit të tjerë sezonal, del se mund të jetë numri shumë më i madhë, po ja që nuk jam testuar, a që ndronë tash edhe për COVID-19, se jo të gjithë që ndoshta kanë kaluar ose janë me COVID-19 janë të testuar, të gjitha, nga se ju vetë poni se ka raste ose personat të cilët të janë gjitha, me grip, të gjitha, prej, me grip, me falni me virus, po atje nuk kanë simptome dhe asë që mund të adin. Informacioni për gripin të vitit 2019 dhe një pjesë të 2020 të regon për një rritjet konsiderushëm të virusit të influencës, që edhe mund të jetë lidhur edhe me virusin korona. Tani, a janë të detektuar dhe a janë testuar të gjithë? Testohen ato që të regojnë në një numër kontakti se kam pasur, ato që janë pozitiv, dhe ato që kanë klinik, dhe ato që epidemiologut, ose punktet që janë ngritur në nivel shteti, mjekët të caktuar vlerësojnë, plasë për pikët, që ka klinik bazë, plotëson anketën epidemiologike për të marrë strisha, po jo. Besoj që këtu e kemi të qartë. Kemi qartë se shpesher këtë algoritën e kemi zrajtuar. Algoritmi, këtë që të një, është basë. Nuk mundimi ne të marrën gjithë kujt test, në fakt strishot ose të bëjmë test. Pasi duhet këtë simptomatologi dhe klinik të caktuar dhe të plëcoj algoritmin e caktuar. Dikush mund thotë se kjo bënë në farë kufizimin të drejtën dikujt bëj test. Jo, nuk është ashtu. Po ne do të arrijim që të detektojmë rastet që janë të vërtet, që kanë klinik për COVID, apo do të hymë që ka të testojmë gjithë kënd. Për shumë, ka qasje të ndryshme në përshtetet të caktuara. Këto e në regullë të organizatës botërore të shëndetësisë. Që kam e ata persona që shpesher po vinë gjendje më të rëndë, dirisa të diagnostikohen? Është gjendje më e rëndë e tyre, është më thënë që ai është konfirmuar me test pozitiv COVID-19, ka komorbiditetet të caktuara, si zakonisht mortaliteti apo vdekshmëria më e madhe është mbi moshën 59 vjeç, por mos harrojmë, kemi edhe raste të reja, që kemi raste një grua 26 vjeç nga Struga, djali nga Gostivari 36 vjeç, kemi edhe raste të reja.
Do më thënë që 80% e gjendjes klinike, simptomatologia e COVID-19 është sikur gripi. Vdekshmëria është nga 2-4%, por janë komorbiditetet apo smundjet shoqëruese ato që e ngarkojnë, e keqësojnë gjendjen shëndetësore të pacientit. Nga komorbiditetet apo smundjet shoqëruese më të shprehura janë smundjet kardiovaskulare, smundjet e mushkërive, smundjet të veshkëve, diabetit, njerëzit me probleme imunologjike dhe të tjera smundje kronike të saktuara. Ky virus është vrasës të kjo kategori i njerëzve. Një çështje tjetër, çfarë po ndodhë, shumë mjek janë të infektuar, një përqindje e madhe e tyre, si e komisioni juaj e ka komentuar, e sqaron, e ka analizuar, pse a do të thotë që nuk përpunojnë kushte adekuate, nuk i kanë gjitha ato mjet, apo thjesht pse janë të eksponuar më së shumti dhe janë në kontakt të drejtë për drejtë. Besoj se ju si komision e keni sqaruar, e keni trajtuar, keni analizuar, pse po ndodh kjo? Nuk është mirë që... Shpesh herë po ndodh që për shembull edhe personi shëndosh nëse shkon në spital për punë tjera, probleme tjera shëndetësore, infektohet në ndonjë nga klinika. Ne jemi në një situatë, një betejë, një luftë me një armik të panjohur. Njerëzit që janë në betejë, në luftë, është janë punëtorë shëndetësorë. Parashtrohet pyetje. Ky infekcion apo ky pozitivitet, për shembull, në nivel Republikës së Maqedonisë së Veriut apo në nivel shteti kemi mbi 230 mjek me COVID pozitiv, që nuk është numër i vogël. E tash, pse ka ndodhur kjo? Janë disa arsye. Gjëja e parë ndonjëherë është edhe pakujdesia e kuadrit shëndetësor, ngarkesa e madhe, obligimet që kanë, siç e përmendëm, betejë në vijat të para të frontit janë punëtorët shëndetësorë në këtë drejtim. Përdorimi i mjeteve mbrojtëse, si i kanë vendosur ato, sa kanë vendosur ato, në çfarë kohë. A i kanë pasur ato, doktor, me kohë. Do thotë, janë të gjitha parametre që tregon se ai mund të infektohet nga virusi, apo jo. Do me thonë, këto janë disa nga qasit të cilat jo të gjithë kuadrat shëndetësor në nivel shteti i kanë pa këto përgaditje, të më thonë, qoftë me mjetë e mbrojtëse, qoftë nga zbatimi i protokolleve, nuk është pak, 230 ca raste, por sido që tjetë, punëtori shëndetësor në këtë pandemi që themi, me impakte shumë globale, me problem botërorë, a i duhet jeti kujdeshëm dhe i duhet të vendos mjetë mbrojtëse dhe të merë masa mbrojtëse që duhen. Unë prapë do të kthejem në fillim, doktor, jo të gjithi patën këto mjetë mbrojtëse, të jemi real, s'paku po flasë në emër të tyre, edhe pse tani... Unë nuk e kam këtë informacion, nuk është mirë që nuk i kam pasur. Dhe si pas analizave të juaja, do kemi apo jo valë të dytë? Tash ne jemi në një situatë ku kemi filluar me... Se kemi kaluar edhe valen e parë, po jo, po këtë gjithë të sa në jemi në një situatë që tani kemi filluar ullje të kufizimeve. Kam përshtypje që kjo do tjetë vikendi apo i fundit që do të ketë kështu kufizime të këtyre përmasave. Por, do të kuptojmë një gjë. Ky relaksim, kjo ullje kufizimeve, kjo tolerancë, të më të mos keqë përdoret, s'ka nën kupton kjo, nëse ne do të lëshohemi deri në atë nivel, që të mos kemi kujdes, që të mos respektojmë ende rekomandimet, që të mos vendosim maska mbrojtëse, që të mos respektojmë distancën sociale,
ai numri edhe mund të rritet. Kujdesi mbi të gjitha. Numri edhe rritet, edhe kulmi edhe prap vjen. Si e ke ndaluar ti që përmendëm më herët cilat janë masat? Dhe tani, ty kur këto masa, këto kufizime i heq apo i toleron, do të shohën tani cilat do tjetë qasja individuale. Se ne, në raport me disa shtete e tjera, nuk ka pat këshu kufizime të kësaj kategorie, por ka qenë vedia e njerëzve ma ingritur. A të thot, prandaj nuk u bën 2000 personat të paralajmëruar, apo ende ka gjasat po, arrimat nuk besojmë që... Nuk besojmë që... Nuk flasë për organet, institucionet kompetente... Nuk besojmë që do arrihen deri në 2000 pasi kufizimet ishin të theksuara. Edhe përgjigja qytetarëve ka qenë shumë e theksuar. Pamërsisht nga vëndet të caktuara që nuk kanë... Ka pasur lëshime, që nuk kanë respektuar rekomandimet, por në përgjithsi, ne mund flasim se njërzit, qytetarët i kanë respektuar regullat. Përmendëm, këto masat amara, këto kufizime, kjo përkujdesje, respektimi rekomandimeve, ka ardhër i të këj numër, se përndryshe sistemi shëndetson nuk do të rezistante. Instituti Shëndetit Publik u përbalë bashkë me institutet e vendeve tjera, apo jo si motra institucioneve shëndetësore në barë botën, në organizata botërore shëndetësisë, normal edhe vendi ynë me një virus të ri. Sa kjo do jetë një përvojë ose një sfit për ju që në tadmën, kur dëgjoni se diçka ka ndodhë në Kinë apo diku tjetër, filloni me kohë të pajisni. Po kjo ishte, unë e theksova edhe në fillim se ne kemi eksperiencat më dhajë gjatë këto vite që jam unë këtu. Kemi virusin e SARS-CoV-2. SARS-CoV-2, një nga një të përmendi fly, dhe më thonë të virusin e shpenzve, virusin e derave. Kemi kaluar, shumë viruse kemi kaluar, kështu që ky sistem këtu, që është në institut, është i përgatitur për këtë gjë. Për ata, ne, kur filloi periudha e në Wuhan të Covidit, se të gjithë viruset kryesisht, do të thonë SARS-i 2 COVID-19 vjen nga Kina, por kemi edhe viruse të tjera të cilat e kanë origjinë nga Kina. Është një eksperiencë e madhe që kjo eksperiencë është treguar edhe në rekomandimet dhe vendimet që e marrat e kësaj periudhe. Dhe krejt përfund ai këshiluat jo organet kompetente për mbajtjen e maskave dhe dorezave të këtë? Kur themi jo, Instituti Shëndetit Publik. Komisioni për smundje infektive i ka propozuar qeverisë nga fillimi i lehtësimit të kufizimeve që të vendosen maska. Por jo me i dënuar njëzit me për maska. Kush nuk mban. Më duket pak e tepër kjo, po sido që tjetë janë institucionet tjere që meren me dënime, me gjykime, punë e jonë është që të japim rekomandime. Se si mund të parandalojmë. Si mund të parandalojmë. Janë aspekte tjera se si do të vendosin institucionet. A ka bogo që tash nuk e mbajta maskën derisa po flasë me ju? Jam në një institucion, a? Që jemi në një institucion, po ne jemi në një distancë. Ne jemi në një distancë më shumë se 1.5 metra. Po, definitivisht. Do me thonë, kjo është distanca sociale. Kjo është distanca sociale. Po, se shpesh tash ata që në shupin më pyesin si, do me thonë, jam në një institucion ku rekomandon bajtjen e maskave dhe gazetarja nuk ban, ose edhe këtu bashkëbiseduesi nuk ban. Tu jemi 2 deri në 3 vete, nuk jemi 5 apo 6, është hapsira, është e madhe. Do me thonë, këto janë rregulla që themi që duhet të ti respektojmë. Ishte kënaqësi. Faleminderit nga ju. Që na mundësuat të realizimin e këtij emisioni Provita. Unë bisedën do e vazhdoj me kolegun e juaj, doktor Tugagjin Osmani, mikrobiolog. Të shohim se si ai nga këndvështrimi vet sqaron punën e institutit dhe besoj se sa më shpejt do kaloj kjo situatë dhe do marrim informacione më të pëlqyeshme nga Instituti Shëndetit Publik. Se vje, faleminderit, mediumi juaj ka qenë shumë aktiv gjatë periudhës COVID-19, që janë informuar qytetarët, ka pasur njërës kompetent që kanë folur për këtë punë, kështu që ju jemi mirë njohës. Faleminderit.
E ne që kësë ndëruar, si që tash më parë, do të vazhdojmë realizimin e këti emisioni në Institutin e Shëndetit Publik. Pra që ndroni me ne, shofim se që farë interviste në përret pas intervistës me doktor Shava Mehmetin, drejtori Institutit e Shëndetit Publik. Pra që ndroni me publikët. Po prashikues të ndruar, po ndiqni emisionin Pro Vita, i cili është realizuar në Institutin e Shëndetit Publik. Dëgjuam se çfarë tha drejtori i këtij instituti. Tani shkojmë me një pjesë tjetër ose flasim me doktor Dugaxhin Osmanin, mikrobiolog në këtë Institut të Shëndetit Publik, dhe me të do flasim pak më gjerësisht rreth virusit korona. Personalisht Maqedonia pati 2 muaj e ca javë, dhe me thënë mundësi për të analizuar, për të ndjekur gjendjen me COVID-19 e kështu me radhe, doktor Dugaxhin, mikrobiolog. U njoftuam ishë apo një qik me këtë virus, tani është ende akoma për ju, për mikrobiologët tanë, i panjofshëm këj virus? Mirë dita, për shëndetje për ju dhe për spektatorët tuaj. Virusim është, të themi, paraprakisht veç është paraqitur me dy forma të grupit të këtij virusit, pra koronavirus MERS dhe koronavirus SARS. Tashmë edhe në nomenklaturën botërore, edhe në kategorizimin e smundjeve, në do të ketë shifër të posaçme, dhe virusi do të quhet sikur SARS koronavirus 2. Pra është, mund të themi, i përket grupit të njëjtë të koronavirusëve, bie në grupin e virusëve që shkaktojnë smundje respiratore, ajo është punë që dihet. Si shtatë, Maqedonia pat kohë të mjaftushme, nuk e di është kohë e mjaftushme, historia dhe të tregon realitetin më vonë, ka shumë gjëra të pathëna, pra ishte një pandemi botërore, ku është logjike që edhe Maqedonia nuk mundi ta tejkaloj këtë pandemi. Shumë gjëra për shumë shpejt ca laboratore botnore të nominuara arritën të detektojnë gjend targetet që të bëhet identifikimi laboratorik i virusit. Ato protokole edhe ne kësi institut me një përvojt të gjatë në këto teknika arritëm të akceptojmë edhe të zbatojmë në praktik, ashtu që edhe me regjens kemi qenë të përgatitur qysh një fillim të pandemis, apo ende pa ardhë pacientët e parë në Maqedoni. A të këtë ka gjenë me vitet e të radhë me thënë jeni këtu në këtë institucion, a me ndoni ju thatë si jeni përgatitur, po i keni apo jo kushtet për të bërë gjitha testet e nevojshme, gjitha diagnostikimet, analizat e kështu me radhë? Se drejt për drejt edhe ju jeni, apo jo të kyqen aty? Po, po pa tjetër. Se nuk apo ju jeni para mikroskopit, apo? Po, kjo është metode cila është quhet sikur polymerase chain reaction, është metodë molekulare, e cila në fakt në nivelin molekular detekton pjesë të acidit ribonukleik të apo materialit trashëgues të virusit. Është metodë shumë e saktë, është metodë e sofistikuar. Është metodë cilën ne kemi punuar, rreth e punojmë rregullisht edhe për shkaktar të tjerë, edhe për virus të tjerë, edhe për bakterie, edhe për parazit. Prandaj është për ne është rutinë. Problemi vetëm, si në Maqedoni, ashtu edhe në vendet tjera, edhe të Europës, edhe në vendet tjera, ka qenë fluksi i madhë. Pra në, nuk bëhet fjalë për pacient cilë të vinë në mënyrë të regullë, 10, 12, për bëhet fjalë për pacient me numër të madhë. Laboratori jonë, qysh nga fillimi, bënëm ekipimin dhe reguluam grupet e punës si në mënyrë të denjë të përballemi me fluksin e madhë të se kuptohet, në pandemi as kush nuk mund të paracaktoj numrat. Është pak si jo logjike. Neve u përgatitëm për numrin e dakoduar në nivel të Komisionit për mbrojtje nga sëmundjet infektive edhe të qeveris. Duhet afërsisht 50 pacient të jenë nga punktet epidemiologike, pra me indikacion epidemiologik, dhe 120 pacient nga punktet e caktuara, pra nga 10 pacient nga 12 punkte 120. Bëhet fjalë për 170 pacient në ditë. Mirë po janë ndodhë që kemi pas nga njerë nga 660 pacient për një ditë. E aty pak fillon problemi.
Edhe u dash të inkuadrojmë edhe ekipën në ndrimin e tretë. Pra deri në mëngjes, në 6-7 të mëngjesit, pa ndërprek ka punu laboratori, e ta shtem disa ditët e fundit. E, këtu pak e susbut situata, doktor Osmania, do thot kjo se ne e kaluam atë kulmin atë që përfolur, atë pikon të cilin, nga i cilit gjithë kishim një farë fobi, një farë frike se mos po, po rritet për njerë numri dhe nuk do të kemi mundësi t'i bëjmë haldo me thëmë pacienteve. Si pas gjitha gjasëve, pikun e kemi ja, kaluar. Si vend, si po, si po. Qeveri, si institucione shëndetsore, e keni pasur atë frika, po jo? Realisht, unë mendoj se të frikë duhet ta ketë pashë çdo profesionist. Se nuk është një të përballemi me një pikë, me një lakore e cila është shumë e pjerët, edhe me një lakore tek neve e cila është mjaft e butë. Themi realisht, edhe vendet më të mëdha të Evropës ranë para këtij provimi, e neve mund të thëmë me masat e qeverisë, me masat e të cilat them çdo kohë, buronin nga Instituti Shëndetit Publik, nga epidemiologët tonë, përmes Komisionit për mbrojtje nga smundjet infektive. Masat cilë mund të them se në masë të madhe zbutën, mos të kemi situata sikur që kishte në Evropë edhe në vende tjera. Realisht vështirë është të përballësh një fluk aq të madh të pacienteve, duke filluar nga laboratoret, duke përfunduar në shtëpitale, duke përfunduar në qendrat speciale me themin respirator apo me për kujdesit intensiv. Nuk është një fluksi në 200 pacient në dit, edhe fluksi ato 200 pacient i dash një 20 dit apo në e keni parasysh atëre zbutet trysnia ndaj mjekve, ndaj gjithë stafit edhe ndaj shtetit në përgjithësi. Kemi raste kur testet po dalin herë pozitiv, herë negativ të kënjeti person. Si e komenton një si mikrobiologët? Qëka po ndo? Realisht, dhe sa të vim të kë rezultati i testit, ka shumë faktor. Nga mënyra e marjes, nga mënyra e transportimit të materialit, nga mënyra e punës, dhe nga testi me cilin punohet, e mbi të gjitha nga teknikat nga eksperienca juaj. Tash nuk duhet t'i komentoj testet tjera në për institucionet tjera ku disa vetë edhe u proklamuan se kanë punuar me një metodë i thonë të grumbullimit të pacientëve në pull dhe masandej në grup të shifet se a ka ndonjë pozitiv. Tek neve është të punuar në bazë të protokolleve. Unë edhe njerë do të përsëris protokollet më të njohura në botë, qysh në fillim, ishin nga Charité Hospital i Berlinit, protokolli nga CDC i Republikës Popullore të Kinës, dhe protokolli nga CDC i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këto tre protokolle gjurmojnë disa targetet të virusit, të cilet në bazë molekulare, njëra është për screening, të shifet grupa i koronaviruseve, edhe i dytë është për konfirmim. Të konfirmohet a bëhet fjalë për SARS-CoV-2 virus, SARS-CoV-1, apo për MERS koronavirus, apo do një grup e koronavirusit i cili nuk është lëmija jona e studimit tash, për cilin shkakton sëmundjen COVID-19. Tek ne është të punuar dhe punohet në mënyrë profesionale. Testet të cilët ne i kemi aplikuar që nga fillimi, kemi insistuar, që të jenë në listën e testeve të preferuar në të organizatës botërore shëndetësore. E kemi për detyrë të mbajmë atë trend, se gjithmonë dojmë që të jemi të besushëm ndaj klientëve taj, në këtë rast ndaj popullit, edhe ndaj pacienteve. Tash në them kështu me në mënyrë profesionale, tek ne për shembull kapet virusi me 5.9 kopje për 1 mililitër, që është një nivel mjaft i ulët i kopjes. Çfarë do të thotë? Në qoftë se pacienti është nga fundi i viremis, pra edhe pak më duhet të shërohet, në laboratorin ton do të kapet me një lakore që tregon një tendencë rramje. Ndërsa në disa laboratore të cilët nuk i përndjekin këto, ai do të kapet si negativ. Pra atyre u ikën kjo. A ndodhte laboratorët e juaj për shembull i njëjti pacient ose stryshoja e njëjtë, domethënë e marrë nga një pacient
del me rezultate të ndryshme. Jo, strisho. Jo, strisho e njëjtë, jo. Nuk mund të ndodh. Strisho e njëjtë është ajo punohet në bazë të protokollit. Nga njëjti pacient nëse e po, mundet. Mundet? E përsërita edhe një herë. Shumë ka rëndësi kush i merr si i merr strisho. Nga marrja e materialit, nga transportimi i materialit. Po ndoshta edhe te koha inkubacionit gjithashtu. Edhe te koha inkubacionit. Për shembull, jo rastisht preferohet në fund dy të mirën në afat 48 orë. Se në qoftë si do na kishit këshilluar të veprojmë këto raste kur njëri test na del pozitiv, tjetri negativ. Tua lëm, domethënë ekspertëve ta ndjekën këtë situatë. Mos qendrimi im do të ishte si mundet her pozitiv her negativ. Qendrimi im do të ishte meqenëse se bukur e njoh punën e laboratorit ton edhe paraprakisht i përmenda kriteriumet të cilët ne aplikojmë këtë laborator, në qofë se ka të pacientit til, të insistohet të miret edhe njerës trisho, edhe të ndatë si mendim si, të themë, si ekstra kontrol. Përndryshe të mund të jenë të rastet rala, ku e përmendet ju, edhe në literaturën botërore janë të përmendura. Edhe në literaturën botërore mund të përmendet me regullë trisho kampion, apo mostër më e mirë është nga pjesët e poshtme të aparatit frymarrës. Nga mushkërit. Meqenëse ajo nuk mund të aplikohet në popullat, atëherë si në nivel pak më i ulët me ndjeshmëri, merren strishët nga nazofaringës, po nga hunda dhe nga fyty, nga pjesa e pasme e nazofaringësit. Doktor, shkojmë me një sqarim ose të më saktë, si po lëviz virusi tani? Flitështë se me rriqen e temperaturave do të fillon të shtuket, nuk do i përbalon temperaturat. Qëfar ka risi, do me thëmë, nga hera i fundi që ishit në programin tonë, do shta jo në Provita, po të kolegët tana, po të thëmë më saktë, qëfar ka diçka më të rerat këti virusi, kur mund të presin të marim frymë më lirë? Është virus që takon virusove respirator. Është e njëjtë analogji me gripin. Gripi, ne jemi mësuar se në çdo vend, apo në hemisferën tonë, shpallën javët e gripit. Kur fillon gripi dhe kur përfundon sezoni i gripit. Mirë po, nuk do të thotë se me automatizëm mbrenda vitit nuk ka grip. Ai mbahet gjallë. Po numri i rasteve është aq i vogël, sa që ne atë e zhvlerësojmë edhe nuk e paraqesim se të tillë. E njëjta pres, e njëjta nga Përvoja juaj ime, po me pandemi tjetër, pres, jo se jeni këtu po patjetër. Kaluar shumë pandemi do. Po patjetër. Edhe presim që do të kalojmë atë punë kemi. Pres edhe ky virus do të sillet në mënyrë të tillë. Pra mes dy viteve, mes dy themi, nuk është çuditë ta kemi edhe vitin e ardhshëm. Por jo si pandemi. Po patjetër, me atë kur vetë krijojnë kushtet për sëmundje respiratore. Po jo në këtë masë, jo si pandemi, po mund tjetë si një lloj gripi sezonal, apo si një smundje sezonale. Se edhe gripi i rëndomshëm, apo me virusin e influencës, nga njerë, kur virusit din të ndrojt ca antigjene, është pak si huaj për organizmi, dhe ditë tjetë pak më, disa simptome më të theksuara, të ketë një lloj vdekshmërie, cila nuk është e vogël. Pra ndoj presë edhe ky virus, për momentin mendoj se edhe populata do të ketë një nivel, do të përmbush kriteriumet e një nivelit kolektiv të imunizimit përmes vetë virusit, edhe më këj virus mendoj se nuk mund shkaktoj në përmasa ashtë të mëdha. Kuptohet se tash pritet të ashtu quajturat gjepa në vendet ku ende nuk është njëftuar me atë pjesë të populatës. Të ata pritet që do të kemi kur të liberalizohen masat, kur të hiqen maskat, pritet që të ketë, po të do t'jenë rastet e izoluara. Jo vetëm me kolegë, ju takojnë edhe me pacient, takojnë edhe me familjar, takojnë edhe me shoqëri, edhe pse tani jo, aq nga se kemi apo masa reduktuese, si po i komentojnë këto masa qeverisë, ja për shembull, edhe ne jemi të hutuar, për shembull, me njëri mjek nuk mbaj maska, me tjetrin mbaj maska, atë mos flasim më për qytetarët e rëndom, domethënë. Po. Mikrobiologët çfarë thon këtë drejtim? Duhet mbaj maska, nuk duhet mbaj maska, apo edhe ju po i zbatoni vetëm rekomandimet? Punën më të madhe tash në këtë moment e bëni ju.
shpërndarja e rekomandimeve deri tek popullata. Tash kush sa i beson është punë individuale. Vetëm kisha dashur ta sqaroj se një rekomandim i qeverisë nga aspekti profesional, derisa del në tryezë, ai kalon shumë filtra. Ai ka domethënie mjekësore dhe domethënie shkencore. E vetë fakti se shumë njerëz lodhen duke filluar nga instituti, nga ekspertët, nga mikrobiologët, nga epidemiologët. Çfarë për momentin, a keni pa, me kalimin e kohës ndrohen pak masat. Për momentin, cila masë do të ishte më para ndaluese. Nuk them ndaluese. Pra nuk ka mundësi në 100% të ndalohet smundja apo virusi. Mirë po intenca, qëndrimi im është që ta zvoglojmë në nivel sa më të ullët, mundësinë e përhapjes. A mendoni se me këto masat që morën deri tani brenda këtyre 2 muajve në vendin tonë, kemi bërë të mundur që do me thënë të mos mbrinaj numrit 2000-2500 të prekurve që e kanë paralajmëruar ekspertët kohë më parë ose përgjithësit e institucioneve shëndetësore? Shifë, ndaj është herë të flasim për numra. Është afër 2000-shit, është edhe pak. Po, mendoj se në masat ishin shumë të mirë se ardhura për momentin e caktuar. Pa tjetër se ato masa kanë kontribuar në këtë, si them, këtë lakorën e numrit të rasteve pozitive, po edhe të vdekshmëris të jetë pak ma e butë. Kështu që mendoj se si shtetë nuk kemi dalë keqë me masat. Prandaj, po, masat përgjimi do të ishte po se masat e qeverisë ishin të nevojshme dhe të mjaftueshme. Historia do ta tregoj të vetëm, po mendoj se ishin të mjaftueshme për të parandaluar një eskalim më të madh të situatës. Doktor Osmani, herët është të flasim për vaksinë, nga se ju e dini që edhe çdoherë kur kemi folur për ndonjë vaksinë apo në kalendarin e vaksinave, imunizimit, ju jeni edhe keni qenë për vaksinin. Edhe tash është herët për një vaksinë të flasim apo jo, por nga përvoja juaj, nga kontaktet e juaj, nga literaturën që e përdorni për të qenë në rrjedh, ma mermenja se gjatë gjithë kohës informojnë apo se çfarë po ndodh në botë, çka mund të presim? Ka disa tentativa, ishin gjermanët të parët që punuan mjaft në nivelin në drejtim, ata në nivelin e lartë botëror, sa i përket qysh fillimit edhe SARS-it, pra të virusit më pashëm SARS, edhe tash SARS-CoV-2-shit, edhe kuptohet, në shtetet, ajo është luks për shtetet cilët kanë një input më të madh të hollave, mund të punojnë në drejtim. Ka tentativa edhe në Amerikë, jam i bindur se do të bëhet vakcina shumë shpejt, mirë po, realisht unë mendoj se në qovë se kthehet në virus sezonal, logika mjekësore nga aspekti epidemiologjik e kërkon të shifet sa populata jonë është e imunizuar në mënyrë të natyrshme me vetë prezencën e virusit. Edhe atër do të ishte përgjigja shumë logjike, ka apo s'ka nevoj për vakcinë. Për ndryshe, për disa sëmundje të cilët nuk lajnë imunitet, se ka sëmundje të cilët lajnë imunitet përjetëshëm, edhe atër vakcina është pa nevojshme. Mirë po, dhe ca sëmundje, pas kalimit, imunitetin ngelet edhe një kohë të caktuar, edhe ajo zhduke. Edhe atër, vakcina është e domosdoshme. Doktor, a mund të pyes, ka një teori se ne që jemi të vaksinuar kundër BSG-s, jemi pak më të paprekshëm ose më të mbrojtur. E keni komentuar këtë teori? Po, e kemi komentuar, ne edhe në nivel më të lartë është komentuar në qarqe botërore. Kishte edhe tentativa tjera sa i përket mbulimit. Tash para do ditve në Amerikë, për shembull, kanë filluar mjekët përdorin hormonet nga gjinia femërore për mashkujt. Se atje kanë pasë se numri më i madh i të sëmurëve është meshkuj. Edhe tash, ajo është tentativa, ajo është hulumtim. Tash, kjo virus është i ri, te që me njëftuar 2 muaj, 3 muaj, nevojtët historia të thotë, nevojtët pak disa pun të ulen, edhe mas andej të bëhen edhe studime. Tash, studimi mirëfili e kërkon që grupa kontroluese, edhe grupi i
të cilët hetohet, tjetë grupi madhë. Studimi tjetë i randomizuar, edhe të tjetë i përsëritshëm. Ata të cilën e bëjnë për shembull në Angli, të vlejë edhe në Maqedoni. Studime të tilla ende nuk ka, prandaj ato janë edhe ende në nivel të hulumtimeve. I tregon se cili eksperiencat e veta. Qeveria jonë vendion është në hap me vendet. Po patjetër. Patjetër. Këtë drejtim. Po. Qoftë në bërjen e analizave, qoftë në trajtimin e pacienteve ose ndjekjen e situatës. Logikisht i zhdasht për çdo bar ku fillon të aplikohet, të miratohet, t'i kalon këto procedura që ma pari përmenda. Ajo është bari cili është i etabluar. Atër është edhe rreziku nga keq përdorimi është më i vogël. Prandaj unë mendoj se me ato të cilët deri në momentin e tashëm ne si bazë më së shumti përdorim organizatën botërore shëndetësore, e cila në çdo moment, në çdo lëmi ka ekspertët e vet, edhe na japin sugjerime, edhe na japin mënyrat e lëvizjes. Doktor Osmani, atë shkojmë kështu. Kishim masa më rigoroze, kush si përjetoj, kush si pranoj, kush si zbatoj e kështu me radhë, u lecuam pakës masat, por me gjithat kemi edhe masat të cilat të me thënë akuma duhet t'i zbatoj. Tani me liqë sakt, nuk di sa mundenit na sqaroni se cilat janë ato masat që duhet si pas ligjit t'i zbatojmë, por nga këtë vështrimi mjekësor, do doja dhe me tonë normal se keni qëfar të thoni këtë drejtim, si të veprojmë që të mos lirojemi shumë shpejt, edhe pse numri i të prekurve ka figuar zbutet, dhe po ndodha ajo që e kanë pritur dhe e kanë thënë ekspertët e fushave të ndryshme të mjekësisë, se ka fundi muajt prill, fillimi i maj do të bie numri edhe ja ashtu po ndodhë, ja rastishtar se nuk është mbri edhe 2500 që e kanë parashikuar. Ende vlen gjendja e zakonshme, dhe më thonë ende është citata serioze, nuk bën të lirohemi ashtu për njerësh. Masat e reja është sa e di nga vendimet e qeverisë, e cila është në nivel ligji, është mbartja e maskës mbrojtëse për fytyrë, pra për hundë dhe për gojë. Sa e di prej sot, fillojnë veç edhe denimet aktive. Ishte një javë ashtu me vetëm me tërheqje vërejtjes. Edhe kjo masë parandaluse, apo të zvogluat mundësia e përhapjes së virusit, është masë e qëlluar. Tash me hapjen e besoj që do fillon do të qarkullimet e njerëzve do të jenë në nivel më të madh. E tash personat që kanë qenë pozitiv kanë mundësinë më tepër ta shpërndajnë. Kjo mask jo se shumë ndalon, se është po, kjo është vetëm 2 orë mundet edhe plus po nuk normal. Është në nivel i më i ulët i jo, patjetër. Po bashkëpizdojmë se secili tash ka lexuar në drejtim. Është në nivel i më i ulët i mbrojtjes, pra është FFP1 maska, e cila jo se mbulon shumë, në mbron shumë sa i përket virusit, por mbron shumë personi i cilin nuk e dim që është pozitiv për momentin, mund të shpërndaj në shëshëri. Edhe ajo është shumë një masë thjeshtë dhe shumë parandaluse. Qëka mendoj se nuk është vështirë të aplikohet, edhe besoj se populata duhet t'jenë të bindur se kjo bëhet për të mirën e populatës, jo për të keqen e tyre. Dhe me thamë, me gjithat bahen maskat, jo për shkak denimeve atë shumë, po për shkak parandalimit, unë do thosha kështu. Po, definitivisht. Në qofë se parandalon, edhe në qofë se e pozitiv për momentin, ti e parandalon zinxhirin, se nesër personin që ti e ke infektuar mund të infektuar dikon të familjes tënde. Dhe ashtu zinxhiri sillet. Pra të arsye masat janë kolektive, e parandalon vetën, nga vetja, dhe të këtjetri, në atë mënyrë e mbrojmë edhe vetën. Dhe krejt për fund, nëse unë diçka kam lëshuar, a ju mendoni se duhet të apërcjeni për mes emisionit tonë, dhe me thënë në adresë, pse jo dhe të mjekve, qoftë atyre amë, qoftë mjekve tjerë, por gjithës edhe në aspekte dhe qytetarve? Për qytetartë, pa të njere në emisionin e kaluar të kjo, ka vend për panik, dhe nga dalë që si shduket paniku, ka lëshuar, mirë po kujdesi duhet të mbetet. Të respektojnë masat, se u pasë e masat, me të vërtet,
Tash ai që don ta pranon faktin, e pranon, ai që nuk don, mund të mos ta pranon. Mirë po, masat ishin të mira, edhe patën efektin e vet. Mendoj se si shtet, dole mirë, instituti jonë edhe njëre të regoj vlerën e vet në këtë shtet, se mund të ashtë shdo vit, këtë vit ishte korona, vitin e kaluar ishte morbili, para ca vitës ishte tularemia, dhe ne ime ata që cilët në momentin e parë, dalim balafaqohemi për të mirë të kësaj populate, edhe njëre të reguan vetëm se ja vlejti, ishim të përgatitur edhe në mënyrë profesionale e kryetum detyrën. Edhe një këshiri lutëm tek ata personat të cilët janë të dyshuar, por nuk paraqiten dhe mjeku. Kemi shpesh të cilët shkojnë mënyrë vetanake edhe bëjnë testin për të qenë sigurt janë me COVID-19 apo jo, po pa e zbatuar rekomandimin ose protokollin e ministrisë. Ato mendoj keni fjallën për tek laboratoret private. Pa i po. Për ndryshe se në tek neve nuk mundet në atë mënyrë, pa tjetër duhet ose në përmes qendrave të shëndetit publik, pra duhet të plotësojnë kriteriumin, apo kriteriumin definicionin e rastit, i cili definicion i rastit është si definicion i dhe nga organizata botnore shëndetësis, apo nga mjeku am, të cilët duhet gjatë procedurës si thonë krijimit të udhëzimit, mjeku am, ato shkallat. Po, algoritmi atë në shkallë, edhe pa tjetër duhet t'i plëtsojnë të gjitha kriteriumet, apo më shumë, numërin matë madhë që të kategorizohen si rrezik shmëri e lartë, e mesme, apo e ullët, që të takon atyre të testohen. Ata të cilët testohen në mënyrë vetanake, ajo është sikur të shkosh në një ordinancë të bësh një rengen të incizosh, a mos e ki të thyer krahun, pa nuk mund askush ta parandalon. Dhe më thonë ajo është gjedhje e tyre, ndërsa sa i përket sistemit, ne ende i zbatojmë kriteriumet e shënuara për definicionin e rastit, si pa protokollit të organizatës botërore shëndetësore. Këtë të ka gjenë, falenderit, në datë kohë, në mundësuat realizimin e kësaj provite dhe shpresoj se sërish të shifemi, por me informacione shumë më të përqyeshme, shumë më të mira dhe besoj se do keni qëpar të në shqaroni rreth mënyrës më të sigur të parandalimit virusit dhe do shta në një të ardhme të shkutër të dim se qëpar konkretisht e vret virusit. Falenderit. Përshëndetje, ju faleminderit për pyetjen. Në të vërtetë i gjithë ky proces i përket menaxhimit të kësaj situate, e cila është një sfidë jo vetëm në vendin ton, por edhe në gjithë botën, është me të vërtetë dinamike dhe mbi të gjitha është jashtëzakonisht e ndjeshme për arsye se bëhet fjalë për një materie të gjallë. Informacionet, statistikat ndryshojnë dita ditës, por në të njëjtën kohë, në mënyrë aktive dhe në kontinuitet, monitorohen të gjithë këto aspekte të cilët edhe lidhen, jo dhe vetëm në bazë statistikore, por edhe në aspekte ndërlidhjes së rasteve, simptomatologjisë dhe kështu me radhë. Çdo ditë ka lajme tek ne, ashtu siç është edhe në gjithë botën, për arsye se ky proces është dinamik. Përveç informacioneve ditore me rekomandime për të gjithë popullatën, 2 muajt e fundit, përderisa zgjatet dhe kjo sqendje, ne i kushtuam një vëmendje të veçantë dhe bëm rekomandime edhe për kategoritë specifike, që janë personat me smundje malinje, njerëzit me smundje kronike, venoze, pulmonare, diabetike dhe kështu me radhë. Më vjen keq dhe do të shpreh ngushëllime për pacientët e vdekur që humbën në këtë betejë, por nga ana tjetër do të jemi krenar për ato që janë shëruar, ato janë shpresa dhe optimizmi ynë. Jemi krenar që kemi një staf me cilësi të lartë, në bazë të njohurive përvojës të cilëve u sollën edhe masat edhe rekomandimet e duhura. Punojmë si të mjekësor për momentin, janë duke dhënë edhe atomin e fundit të energjisë për të trajtuar pacientët në mënyrë sa më profesionale. Ato përballen me sfida çdo ditë.
ato theksojnë se do të mendojnë edhe për gjendjen psikologjike kur e gjithë kjo situatë të mbaron. Ato e përshkruajnë virusin si një ndër më të sofistikuarit, më të zhuarit në natyrë, sepse ka fuqi për të ndryshuar pamjen klinike, sepse gjithashtu ka fuqi për të paparashikueshme për të shfaqur dhe për të zhdukur, kështu që ekspertët vazhdimisht hulumtojnë, konsultohen. Tani në disa prej tyre në bisedat tona tregojnë se kjo është një lloj sfide për ta kur ndodh një epidemi e re, veçanërisht me një virus të panjohur dhe prandaj përpiqen që të njohin armikun sa më mirë për arsye se vetëm në këtë mënyrë edhe mund të menaxhohet situata për të mbrojtur nga ajo sa më mirë. Plani për menaxhim është gati, por gjithashtu po përgatitemi edhe për skenar tjerë të mundshëm. Ne po reorganizohemi në mënyrë që të kemi në dispozicion të gjithë kapacitetet në muajt e ardhshëm, sidomos në fillim të vjeshtës kur pritet vala e re e pacienteve dhe një ngarkesë shtesë nga gripi sezonal. Të gjithë vendet e botës kanë mësuar që sistemi i organizatës botërore të shëndetësisë në shkëmbimin e përvojave është më i miri dhe sfida tjetër që do të vinë në muajin e vjeshtës të gjithë vendet do ta menaxhojnë në mënyrë më të mirë. Prandaj, do të theksoj që jemi në një rrugë të drejtë, duke pasur parasysh atë që asnjë sistem i kujdesit shëndetësor në botë nuk është përballur me këtë sfidë deri më tani. Për arsye se kemi një smundje të re, pacientët duhet të mjekohen, por plotësisht pacientët të mjekohen plotësisht të izoluar, me kapacitet të personelit mjekësor plotësisht të izoluar, diçka që nuk është parashikuar më herët, dhe që cilisdo sistem shëndetësor nuk e ka parashikuar dhe nuk mund të përgjigjet me një herë. Tani nga aspekti epidemiologjik është normale se këto masa restriktive nuk do të mund të vazhdojnë deri në pafundësi për shumë shkaqe. Dhe nga ajo që arrim tani të shohim se numri i rasteve të reja të diagnostikuara me COVID-19 pozitiv është zvogluar. Por përsëri do të theksoj se duhet me qenë të kujdesshëm, për arsye se shumë herët të theksohet nëse do të kemi një rënje të vërtet ose përsëri do të shkohet në një rritje të numrit të rasteve. Edhe nga Komisioni për Smundje Infektive, është konstatuar se kemi një ulje të indikacioneve për të bërë testime si në pikat e kontrollit ashtu edhe në laboratorit private, gjë e cila shkon në drejtim të rënjes së epidemisë dhe të cilën në këtë periudhë ne gjithsesi se e kemi pritur. Por, në këtë kuptim, relaksimi i masave restriktive do të bëhet në faza. Pra, relaksimi i masave restriktive nuk do të mund të bëhet për një herësh, dhe sikur nuk ka ndodhur asgjë më herët, por e gjithë kjo do të bëhet shkallë-shkallë. Mbajtja e pajisjeve mbrojtëse do të jetë e obligueshme për të mundur popullata të lëviz lirshëm, por do të evitohet kontakti i rrezikshëm i njerëzve në grupe. Distanca sociale për 2 metrave gjithashtu se do të jetë obligueshme. Maska do të përdoren për arsye se të rasteve asimptomatike, të cilët janë edhe bartës të sëmundjeve, pa pasur ndonjë simptom bartës të virusit, por pa pasur ndonjë simptom para prak. Prandaj, do të them se akoma nuk ka një uli, nuk mund të flasim për ulje drastike të masave përmbrojtëse. Tani në aspekt të organizatës botërore të shëndetësisë, për vendet të cilët do duhet të fillojnë me lirimin e masave, kanë dhënë edhe kriteriumet e tyre, dhe në këtë aspekt përfshihet si prova që vendi duhet të japë që transmitimi me COVID-19 është i kontrolluar. Nga ana tjetër, objektet e shëndetit publik, por edhe sistemi shëndetësor është, i gjithë kapaciteti sistemi shëndetësor është vënë në dispozicion për të identifiku, për të testuar, për të izoluar, për të monitoruar kontaktet,
por këtu përfshirë edhe sigurimin e karantinës. Nga ana tjetër, rreziqet e smundjeve duhet të minimizohen në institucionet ku supozohet se cenueshmëria e virusit është edhe më e lartë, siç është këtu shtëpitë e pleqve, janë këtu institucionet e shëndetit mentor. Nga ana tjetër është vendet të cilët janë të mbushur me njerëz. Nga ana tjetër, masat preventive në vendet e punës, distanca fizike, mirëmbajtja e higjienës së shpesht personale, duke përfshirë larjen e duarve, duke përfshirë edhe higjienën e gojës e kështu me radhë. Në rast të paraqitjes së një rreziku, e njëjta të mund të menaxhohet dhe të kontrollohet. Nga ana tjetër është edhe kriterium që të gjithë faktorët në shoqëri duhet të jenë të vetëdijshëm, duhet të jenë të angazhuar, duhet të jenë pjesëmarrës në këtë periudhë të tranzicionit që po kalon. Ja, pra shikues të nderuar, do qet edhe këtë emision pro vita, ti me shpresë se sërish do të shikemi të anën e ardhshme, unë ju përshëndes.